Nisën konflikte xhelozie tepër për të ngjuar njërin të ngjuar tjetrin. Vije konata tani në shtëpi time, të mbaj mu komandë. Filloj të bëj bollë, është në shtëpi, bollë. Me të sinqeritetin, mund t'i kemë i shku. E ka mulun kokën, për hatë të fëmijëve të përhir që e doja. Sa e motrave të dyta, sa të doja, sa të që se doja. Sa të djale, sa të që shvin nga shtëpia. Përshëndetje miq, që dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni poshtë tek fotoja ime. Dhe ditën e sotme me live-in tim, ne do shkojmë në Itali, do të jemi në Genova të Italisë, do të hap dritaren për një zotëri, ai është babai 2 fëmijëve, është shkodran dhe quhet Andrea, i cili përpara 7 muajve, gruaja u largua me 2 fëmijë nga shtëpia. Dhe ky baba sot jo vetëm po përjeton humbjen e familjes së tij, por më së shumti mungesën e 2 fëmijëve të vegjël. Por çfarë ka ndodhur mes çiftit? Unë do hap dritaren për ta dëgjuar Andrean. Andrea, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, kam një problem me nusën. Sepse jam përqesë e divorci. Aktualisht ju ku jetoni? Në Itali. Në Itali. Por çfarë ka ndodhur? Problemi im ka fillu ka 2 vjet e gjys. Problemi tamam që i them. Unë jam marrë me shkusi, jam marrë me shkusi, nuk e kam marrë për shembull një martes për moment, për shembull mu martuhat, kam 2 kalamaj me ta. I dashur Andrea, më lejon të pyes? Po. Ju prej sa vitesh jeni emigrant në Itali? Në Itali kam rreth 2 vjet. 2 vite. Ose kam jetu për në Greqi, kam jetu 4 vjet e gjysmë në Francë, por problemi jem në qëllim ka filluar që në Francë. Si e njohur me nënën e 2 fëmijëve të tu? Më the me mbledhëri. Më shkut në mbledhëri. Nëpërmjet tezës time, nëpërmjet njerëzve të afërmit tonë. Ma me mbledhëri, se zashke në rregull, ishka për smajt, shkum në Francë, nga që gjithë fillëm i jetë mirë për familjen, për fëmijët, kemi jetarë me tamën, që gjithë njerëzit. Unë punë, për ditë, nuk disha se më bate gruja më shpene, për rime i njanën me i grujt, ndame, rime tjetën, të mësut tjetë, ndaje se ti mon shtetit, në pletra, sigur janë gjitha këto që shkojnë të shty njëra tjetën, në përmjet pastaj mrapa dhe motrat e veta, ku e sjella, ku erdha këtë në Itali, se ka motrat këtë në Itali të dy. Por çfarë ndodhi? Ndaleni në Francë. Ju u fejuat, u martuat dhe jetuat në Shqipëri fillimisht. Në çfarë vendi të Shqipërisë keni jetuar? Edhe mu e gjysë kam në Shqipëri, 5 muaj, në Shkodër. Në Shkodër. Dhe vendosët të emigronit dhe u jetuat në Francë? Vendosët të emigroja për të mirën e familjes. Shkova si gjithë tjerë që azilant në Francë. Fëmijët të 2 kanë lindur në Francë? Jo. Sa vite keni qëndruar në Francë? Keni qëndruar shumë, besoj? 4 vite e gjys. 4 vite e gjys. Por çfarë ndodhi në Francë? Do me thënë, humbi dashuria, nisën konfliktet, sepse unë mendoj që një grua... Nisën konfliktet xhelozie tepër të ngjuar njërin të ngjuar tjetrin, të ngjuar gatën njëri tjetrin, për shembull se këto atje në Francë, ato të azilit gatë që divorcume, që i kanë marrë letrat me divorc të mo akuza më rana për burrat, e njëri tjetrin me përfitu nga shteti, se është... Një njëri, me të një njëri që nuk punoj, një njëri që pi drogë, një njëri që jam pianec, një njëri që nuk kujdesim për familje, jam dakord, një njëri që jam i dhunshëm. Jam dakord, ka drejtën e vetë, me fillu jetën e vetë, me boj jetën e vetë, me ikë zhullë e zhartë. Unë jam të punu nga mëgjesin, nga ora 6 të mëgjesit, dhe në orën 7 dagës, të nejtë lansh, lune e fëmin kishpia, që është mazite, mos të zhenë të madhe në telefon shteti italian, hajde para që të në policisë, nuk jam gruja fëmija kishpia. Pëtësh,
Ku shkon? Por edhe kjo nuk vjen papritur. Do thotë ju keni pasur konflikte se një ditë të bukur gruaja të vendoste të ikë. Në konflikte se gabimi imi po është që i mora motrën, i mora në familje, 9 muaj gjithë. Kam qenë vetë i 8 person në shtëpi, duke punu vetëm unë. Të marrë 8 vetë në shtëpi me shira, me tharme, me time, me gjitha. Derisa i thash, stop, unë do shikoj familjen teme, do shikoj fëmijët e mi, do shikoj gruan teme, i thash, vazhdoni jetën tuaj. O do e liroj unë shtëpinë që kam, marrë shtëpi tjetër, ose shikoni, gjini shtëpi, vazhdoni jetën tuaj se unë nuk mund e marr. Jo nga ona ekonomike atë. Nuk e kishe për ekonomik. E kishe nga ona se unë musha nga stresi, nga lodha, se nuk isha i zoti më shku në shtëpi time për me ne rahat, nga zhurma. Zvije konata tani në shtëpi time, të mbaj mu komandë, në shtëpi time pëjtë të njëse, në në shtëpi, në të mbaj familje. Viti kush të mbaj komandë në familjen tonë si të duket. E qartë, e kuptoj sikletin që ke pasur për të jetuar me kunatën dhe realisht 2 familje, 2 kurora me fëmijë të jetojnë në një apartament është e vështirë, padyshim. Nuk e kam doa, prapër, një muaj gjithë, unë kam një mush, unë kam 20 vjetë rrugash. Nuk kam një muaj, nuk e kam rrë që nuk e një muaj di kam. Nuk më interesën leku, nuk më interesën asizion, se e ba leku një muaj gjitha. Më interesën fëmija, më interesën familje. Më interesën fëmija. Por, jo, se ajo ka marrë atë rrugë, që që nuk më interesën mua, se interesën më bashkëdinu që unë para 5 minutësh, marrë asistente sociale në telefon, më thëmë që ke shku ke shpia, ka shku ka po të në cimë prapë, ka marrë asistente sociale, ka thënë ka ke shpia. Andrea, problemi me Nuse nisi momenti kur ti vendose që kunatën ta nxirje nga shtëpia, motrën e saj, aty nisën konfliktet, domethënë si lindi konflikti mes teje dhe gruas? Konfliktin kanë nisë në Francë, fatikën, për të bëjtë në cimë murgje, pa me përfitu letët në Francë. Dhe pata ka policia, më pa që përshqivoj. Çfarë ndodhi atë ditë? Çfarë ndodhi atë ditë, Andrea, që gruaja të denoncoj në policinë franceze? Unë shkova nga punë, unë zhjide, dhe dole me sa gjirë, jo sa gjdo me dalë. Po mirë, të shumë të dalë me pijë kafe me shokë. Më shështi që kush ki shpia, mu nuk ka kush me më kërku për punë ki shpia, dhe dalë të kërkej punë, një punë mu. Unë në përmjet njërëzish, në përmjet shështërish, gjesha punën, kisha punën, mosha familjen. E qartë. Dalun, unë dhe ki shpia, në të hapderën, filloj të bërtit të do kërshis. Kisha fmine veqët, dalin 2 vjesë, vazhden 1 vjesë. Filloj të bërtit, bove, sa është në fia, bove. O bëhe, merdin e momenti se nuk pash ma. Nuk pash ma, të thëmë sinqerisht nuk pash ma. Jo si kam ra, e kam shty, se merdin frymë. E kam shty, kam thënë, mulla e gëj, kam thënë, vetëm hiki, kam thënë, mos shok. Ka zhok. E kam shty, nga momentin që unë e kam shty, ka pas fotografiarin afer, edhe ka ra me kokë në fotografiarin. Jo si kam ra. As nuk u bëma për shumë musha, se diska. Kjo pas e për më, mos të ditë gjungën, mos të ditë gjanët, nuk ka marrë policinë djetë, po ka marrë zjafiksi. Zjafiksi e në qilën me shtetit, me policinë. Po me të vinë policia gëdera, me në manë në shpion, kisha djallin për në modhe me vetë, më shumë, më bëjtë akuzo, në modhe, që i muajnë për Shqipa, i muajnë asistente sociale, okej, dhe me po për letra, zhanët e veta, që i kishe sistemu zhanët e gjërë për ma letrat në përmet dhunës. Ore, më pegu. Andrea, ju atë ditë, atë mbrëmje që patës të konflikt dhe ti e ke shtyrë dhe ajo është goditur tek frigoriferi, ti kishe konsumuar alkohol atë ditë me shokët? Mund të kem pi një birë. Nuk rejë që nuk kam pi, nuk kam që nuk kam pi, ose nuk pi, njëtën time pi, që gjithë tjetë. Po jo, t'jem abuzus me alkoholit. Jo t'jem një njëri që mund të këndovës si që bëjë. Jo t'jem një njëri që mund t'i kaloj 2 bira. Absolute. Unë i pi 2 bira ku jam për shpia. Lukurit e ka shku ka bërë dënënësim, pil, po kur është pi shumë, nuk është i dhunë shumë. Kur është i dhunë shumë, si që nga kjo, kura pi shumë, nuk është i dhunë shumë, dhe kura është i dhunë shumë,
Më thuj mu, më e pli shpikim. I tash Andrea, por ajo të bërtitja të ditë pse u vonove në shtëpi, erdhe vonë në shtëpi për çfarë? Ishin përdi, ishin përdishme ajo ngritja zonëve të sa hajt lene sa është e mërzitme. Hajt lene sa është larg familjes. Ti ditë hallet e problemet e familjes. Hajt durën e pak se inshallah për na bazot e marrë për bana me letër, a mërzit për familjen e vetë. Njëra tjetër nuk ja dhe share, ane me fmit vegjel, nuk ja dhe share, më nëshka me qëtësu, dil, nuk e kam nalu me dal, nuk e kam nalu me bo si lojzon, nuk i kam thënë se mos dil, nuk i kam thënë se mos ble, ka pas lekun, ja kam kalu zët lek që ka pas femen, ja kam kalu në kajtë mangë, dhe i kam mundësisht i zemë edhe me ore me dalë. E qartë, po, ju keni qenë një familje, ti e ke dashuruar, ajo të ka dashuruar. Po pse, gjëtësh, nuk unë e herë jonë poshtë familjen, grunë, ose fmi, se foli njëri, kesh për ka. Unë, po se poshtë i diçka me sytë e mi, unë nuk unë besoj, s'ke vlaj, s'ke nona, s'ke baba. Ki kesi. Se, unë jam rritë ma kulturë tjetër, jam rritë rruga, shkam shku 13 vjeçën e me gjenë. E qartë, e kuptoj, por me sa po kuptoj unë, e ka kërkuar ajo ndarjen nga ty. Do me thënë... Ajo ka kërkuar ndarjen. Okej, merre ndarjen, ta jepun dasime, nuk ka problem, ta jepun dasi. Jo, Mos më largoh fëmijën. e qartë, e kuptoj, kjo është një tjetër problem shumë madhor për çiftet shqiptare kur ndajnë, por Andrea, e ke pyetur ndonjëherë veten se ndoshta ke gabuar me nënën e fëmijëve? Kam me unë gabimet e mija, se nështë ka pas rështë, se unë kam qenë ki puna, kam qenë i stresun, kam qenë i lorë, kam pas njërë e tjerë, nuk kam pas nështë mundësi, një po kushtu e dhe e shumë. Am kuptore, se unë jam të kam shiku, ato në mëjë familje, se dhe shku nuk keni ka punë tjetër, që unë e që dhe mëjë familje, nuk do heci unë për me mëjë familje. Nuk do heci njëri që të komunikoj e dikush, nuk kam pas njën për kërkuj. Pas sa vitesh humbi dashuria? Pas sa viteve martesë? 2 vjetë e këtej, anë janë fëtë shumë gjonët. Gjithë gjonët, për mu tani, që me anën që më bani tani këtu në Itali, nuk rrite. Ika nga Franca. Andrea, të lutem, pas 6 viteve martesë, ju filluat problemet, me sa po kuptoj unë. Le të themi humbi dashuria dhe nisën konfliktet dhe pas donën probleme të mëdha edhe me fëmijët. Ndalemi te Franca për të ma treguar historinë hap pas hapi. Atë ditë që ti shkove në polici, çfarë ndodhi më pas? Ish gruaja me 2 fëmijët ikën te shërbimi social apo juve u rikthyen jetuat? Kam shku te shërbimi social, mu më heqen gjitha drejtet, mos mu kthy mua në atë shtëpi. Nga pas shtëpi në emrin tim. Ujë drejta në emrin tim, makinën bleme në emrin tim. Për se zho në mendim. Po? Në këthejmë në Shqipëri, këthejmë nga Shqipëria vinë në Itali mas 15 vjeç, shkoj prapë në Francë se mund të rregulloj diçka, takoj avokat, sot avokati Andrea thot, lutem thot më mirë largo thot nga territori francez, se ki punën kesh se momet kap thot, ke 3 vjetë gjysmë burg se ti ke kështu të preme. Okej, Lusja dhe fëmijë ishin të asistentës sociale. Në momentin që unë isha në Shqipëri, shkova, takova tjati, në shkova me babaj, në shkova me daje, në shkova me shkusin, që kam pas shkusin në dhe me vete, kam shku në shpi veti kate. Ti kërkoje pajtim? Ore, ja kam ullun kokën, edhe se s'kam pas faj. Ja kam ullun kokën, për hajtë të fëmijë vete për hirë, që e doja. Të nuk trosh. E kam ullun kokën. E nuk kam morë ta ullë kokën për fëmijën e mi. Okej, fillum pa komunikimi, nuk bashku. Erdhe në Itali. Andrea, si të pritën njerëzit e ish gruas, kur vajte për të kërkuar këtë pajtimi? Unë akuzat ke faje ti, okej, thosh, nuk jem të hi me shiku me zetë, kush në fajtori, unë apo ajo, për e për në e gjithë, jam të ullun kokën. Nuk po hime të bada, thash, jo ka bo këta, jo ka bo ata, jo kjo kështu, jo kështu. Sepse akuza nga nëna e fëmijëve ka qenë e rënda, e të ka akuzuar për dhunë. Për dhunë? Për dhunë në familje, po?
Po, edhe, e po se në Francë nuk i dole në asizionë se nuk e morën më në përsi për asë asistencë sociale, e moshin shumë zmarë. Në më lek, asistencë sociale është për interesin e vetë, nuk është për mua, është për edhe. Edhe dhjur. Por në moment... Mirë, shërbimi social ka rolin e vetë në çdo vend ku operon. Ka punë dhe vetë, ato ban punë. Por ndalemi Andrea të lutem, në momentin që ti takove prindrit e saj, çfarë ndodhi më pas? U bashkuat. U bashkuat? Ti u riktheve në familje? U riktheva në familje, i lash në asistencë sociale për momentin. Ti shkove në Francë dhe jetonit bashkë? Jo, nuk e kam jetu me të pastaj. Kam jetë 3 ditë në Francë. Kam marrë çdo zonë jam kthyer në Itali. Kam marrë makinë ato i lash në Francë, i thash, dhe në momentin që unë do gjej shtëpi në Itali, ti nuk do lush, do jesh atje. Në momentin që do të komunikojmë që unë kam gjej shtëpi, do gjejë makinën, do vish në Itali dhe në jenë rregull. Okej. Pra, ti vendose që kur të riktheshe me gruan dhe të ribashkoheshe edhe me fëmijët, ta linit Francën dhe të jetonit në Itali. Normal, dhe Italia si zbulton, s'mëlete në Francë, isha me rrezik. Po pra, për problemet. Andrea, jam shumë kurioze të di, çfarë të tha ish gruaja në momentin që të fali? Nuk ka puna folës, nuk aja momenti që... Okej, unë një moment që unë ta fali person, nuk e përmen mua të gabit. Në moment që unë ta thami fjallë, po, ose jo e ki, po, ose jo nga unë. Nuk ka të dyje. Okej, thash, për atë të fmive, për atë të dashurisë që kam thash, që nuk e kam pu, thash, mu nuk më interesën që ki bërë, nuk jam dhe të nësi ki faj, as jam dhe të bu me faj, as i dhe gjë. Dhe mi milë po, i la me ashë. Pra, ratë dakord, dhe ajo të pranoj, dhe ti ishe gati, por fëmijët, si kishi reaguar gjatë asaj kohë që ti ishe larg këtyre? A ditë, sa më shpirtërisht, i e për vetën e, janë shumë e rëmë. Shumë. Ka rase, se di. Gjatë asaj kohë ti flisje në telefon? Gjatë asaj kohë ti flisje në telefon me fëmijët? Po, flisje, ishte komunikim për ditë. Po, u ribashkuat. Dhe çfarë ndodhi? Ti shkove në Itali për të gjetur shtëpi dhe gruan me 2 fëmijët e vegjël i le në Francë. I lash atje. Po. Ishin në asistencë sociale. Edhe vim në Itali, në përmjet misësisë njerëzish që kam të në Itali, gjeta punë direkt. Unë e kam gjetë shtëpi më në javë. Momentin që unë gjeta shtëpi, i kam marrë telefon e kam gjetë shtëpi, do vije filan person që bën linje në Francë, Shqipëri, me Fugon, isha dhe jemi, do vije të marrë dhe cilë në Itali, aty të talën po e të marrë. Okej. Ka shku buri uj, i ka marrë, në Fugon, mi ka po në Itali. Kam shku i kam marrë, në rrugë, në autostradë. Kam pagu që kisha ratë akord me burën e ullë për pagesën e rrugës. Kam marrë në Itali, fillova jetën. Kjo ka ndodhur për para 2 viteve? Po? Edhe në momentin regjistrova djalin në kopsht. E qartë, bërë edhe gjithë procedurat për regjistrimin e fëmijëve shtë kuptueshme? Po me fillu jetë për fëmijë. Nga moment, me ligjit presin e prestërnik të kodit të Italisë për minorentë, është ligji i dokumentave për minorentë. Edhe unë nga këj ligjë kam përfitu dokumentat. Jemi me dokumentat, si unë, si ajo, si fëmija. Në shtetin italiane. Edhe pse ëndra ishte të vinit në Francë, pa isesh me dokumenta, ju dokumentat i përfituat në Itali, e qartë. Po. Nga e moment tani, motra e kësaj rrëti një zonë larg nga këtu kur ju. Që më bëjnë në zonën e Gjenovës, ku sa të rrëshë në zonën e Aleksandrisë. Shkoj, po t'i vizitu, normalisht i gjithë ku shkoj i zeni i vend, kanë panen një vend që
Batën 20 minuta më kam me shu kata kalamat ke shkolla. Po. Kur kam hyrë në det, nuk kam gjetë as makarona për të hangër kalamat. Se janë me 20 ciltes. Pra, po më tregon që ish kunata jote jetonte në varfëri. Jeton në varfëri. Themi varfëri se jep të vjera vetë, që punën të vjera vetë e shkreta, të maj plakët italistë që dhe lek më hangër këto. Në burin e kishe me arres shpijet, nuk më ndilte. Problemet e tije nuk më interesat. Për me animu, me pasar për shkollën, hajtë nëse mas nëse më gjenjë punë, vjen të me motrën e vetë, edhe motrën e nuse e me që tullet i qikë, kërgullem gjanat, ka edhe motrën e vetë ofër, ka njerëzit e vetë ofër, mos i mungoj e gjanë, të menuat gjanën e drejtë. I mora, ju registrova fëmijë në shkollë, dhe asaj si gjithë, se fëmijë dëmë. Pra, ish kunatën e more nga i vend dhe solle aty ku banoje ti në Gjenova. E sonë, në Gjenova, sonë i kam 10 minuta lek, i kam përve që se unë nuk mund shkemi të agu fëmijën e mi. E qartë, dhe çfarë ndodhi, Andrea? 1 muj, 2 muj, për smaj, se po lëvish për me papër e punë, nuk jam disën për shpi, për pakën e punë me pastruj, plakë, diçka, se njënat pakën, njënat më e fëmijën, tjetët përnoje. Po. Konata, që unë isha me të fëmijët vegjë, se unë në sistemi nuk më nëse shko ke punë, se isha të punë vetë. Nuk më interesat e punë asaj. Më interesat e me moj kalamajt, me më shiku kalamajt. Nuk jam thënë kur që dilë të punë, se që i në të hangër. Ose duhen për lek të shpia. Absolute. Jam i zoti vetës, e nëzirë vetë lekun e familje, se moj familje. Andrea, më falë që ndërpres. Nuk jam dakord me këtë mentalitet, që duhet punoj vetëm burri në shtëpi dhe gruaja të laj, të shplaj, të kujdeset për fëmijë. Nuk i kom për ata. Dersa kam 2 fëmijë vegjël, ajo e ka sjell lekun e vetë. Dersa të moj familje, dersa të moj fëmijë, dersa të mbo me hangër, dersa të la të më shpla, ajo më ka sjell lekun ke shtëpia. E qartë. Ajo fitimi im. Jo, e qartë, por unë e mendoj ndryshe. Unë mendoj që ardhen jetë e fëmijëve, përgjegjës do të jenë të 2 prindit, dhe babai dhe nëna. Jam dakord. Dhe nëna duhet të punojë. Në momentin nuk ishe për punë, se që ishte në përqesë e dokumentash, ishe gjumë, si unë, si ajo, anguptove, nuk janë të pas ka 10-15 vjetë, janë të pas vështirësi ke puna. E qartë, e kuptoj, por çfarë ndodhi më pas? Pra ti nuk e le gruan punon të asë një ditë, punoje vetë, i sille të ardhurat vetë, dhe kujdese i vetëm për fëmijët dhe... Nuk ishte, po, më kujdes për fëmijë, ka si kërkoja, kujdese për fëmijë, shko në largë shkolla, kjo kopshti, shko, blej, dil ke motra jote, dil ke vazhazë e jorja se ke të afër, dil ke njerëzit tu, nuk jam të të malu me dalë. Ishte e lumtura me këtë lloj jetese? Oke, fillu me apa motra me motrë, një pse e le me bakta, një pse e le me bakta, një pse dhe lej mazdite kur vjen për punës, unë ditë që s'më kam blajnë. Këto. Kam qunin e dajës, kam qunin e tezës, kam gati gjysën e fisit. Po. Filloj, një pse të dalë me pi kafe me vlajnë. Një pse të dalë me pi kafe, ti për 2 minutë që unë jam lodhë, jam du më shku mu që të su pa kartonë, që jam lodhë alë ditët. Nuk kisha veç me shku ke shtëpia, nga zhurma, nga stresi që unë nga kosha pastaj. Nuk më bashin kap me shku ke shtëpia. Të ndaloj pak dhe do të dëgjoj. Andrea, okej, ke shumë të drejtë. Të punosh nga mëngjesi deri në darkë, lodhesh. Dhe kur vete në shtëpi, nuk ke fuqi të dëgjosh as gruan, as zhurmat e fëmijëve, por unë pak më parë të thash që në shtëpi duhet punojnë të dy të kontribojnë, si burri dhe gruaja, të dy të punojnë 8 orë dhe të kenë një 8 orash tjetër që ta shijojnë bashkë pas ditet me fëmijët dhe të kenë kohë cilësore me fëmijët e tyre. Por nëse punon vetëm një person... Po nuk lete kohë komunikimit. Nuk lete kohë komunikimit. Një që i shmena që me të dere në shpis ti tani, që i shmena, filloj të folet bërtasevi, atë le kohë komunikimit. Nuk le kohë shpjegimit.
Asë ku ishe, asë vëmë se me thënë, a u lodhe, a më nerdhe, a doj kafe, më zilë me e pi jashtë, asë për të bëjo një kafe. Por ti... Për të bëjo një kafe, që e ka pas aty. Ti ku ktheshe nga puna, i thoshe ndonjëherë gruas tënde, a u lodhe zemër, a do pim një kafe? Unë i kam thënë me e ditë, ashtu vajza, mos i pas që asë njërin për fëmijët, ashtu vajza në 2 vjeshe gjysë, ka nëzë ekspresin, se ka pas ekspresin, ka pas këshpia. Ka nëzë ekspresin më të hamë dhe të baj kafe. Ka hip në karigjet, vajza 2 vjeshe. Ka fut kapsulim, ka bë kafe vajza. Ja më kam pjet kafe, në si i thash, me të habderë dhe shfillove të follet e bëtit. Filloj konata ma, pas aty unë zefa. Jo pëse dole, jo pëse mora, pëse të bëgër. Sa të fillu në konfliktin më apa. Se rritim telefon dojmë dhe dajpës. Të po në internet, du me po TikTok, Facebook, organici ka. Jam telefon dhe me, jam shpi temes, por sa mund ty në shpi tane, qëllim në internet, ase që qëllim në Facebook. Për të që, du me dhe me qësu të runin dhe. Dhe çfarë ndodhi? Nisëm këto konfliktet, pra ish bashkëshortja juaj nisi sërish të mos ishte dakord me mënyrën se si ti jetoje, edhe ajo sigurisht nuk ishte e lumtur me atë lloj jete. Çfarë ndodhi më pas? Nësë është konat që është edhe bezona o potë, ata dhe ne një muni më e foni ka ne dhe aja të një muni e zhvisë. Ato këshin konflikte, o me trashin, o vefshin për ditë këshpia, po e nuk mund shosë këshpia, si ishe na, a i pite, elkall, o me trashin me konate, nuk e po të bëma, e thosh, stop thosh. Me blasë gjana, thosh, shkikni ka doni nesem, ke kohëthash, 3 ditë kohëthash, ke më shku me zetë shpi. Për 3 ditë, thosh, dore ishtu, 3 ditë kohëthash, ke më shku me zetë shpi. Ose më thuj, flë e shpin hikon, një shpia. Okej, hiku konata, shfilloj të abëzhurma me nuset, sepse gjenë zërë motrën, në këte, ertë konata tjetër, se ka 2 motra këto një gali. Edhe tjetër dyta. Në familje, edhe të filloj jo pëse, po shakjarë, thash me nejnë të motra jute, apo më kalzu motra që bajanë familje të e. Si dalune, ku dalune, si shpenzej lekëm, të më fillu me mba në llogarit e ekonomisë. Thu si kam pa fut ekonomista. Kam të fitu vetë lekën. Lekën për në që se mërë të stani, thë që kam muza, harme, apimja, e dalmja, e roba, njona, tjetër, thësh. E të janë dakord për gjithë mund. Kam dalë me hëmë me drejt, i kam përësit lokalin për Lillini. Kam lillë lokalin. Ka qenë i vlaj, ka qenë i motra, ka qenë kalamaj. Konata nuk shë vlaj vetë, nuk ka në lokalin. Nuk më ndërëshë lego sa kam pagu për bëgimi në lokalit, për po këtë në gjithë, se unë i kam bloku në sisteme lokalin për Lillinin e vetë, jo filloj të bëtit e gërësit ka hikin sa gjithë të shumë zve. Shqitër. Por çfarë ndodhi më pas? Se filluan konflikte të bëheshin më të mëdha dhe... Konflikte të sa motrave të dyta sa të gaje, sa të që se dojtë. Si thosh, do me ma motrën tonë. Edhe që ku ke motrën tonë, dhe shpinja të shënë të mitë të kësaj. Shmë risush kënoj, s'mon të vijë me të thënë ty motra jota, se ti motra stane daj burit. Si bje? Jo, po nëse motra i është ankuar motrës dhe ka tërguar problemet, sigurisht ajo i ka dhe një këshill që ndau. O dhe, sa do probleme t'ket motra e me, unë i thamë motra s'eme ullë kokën ke fëmija. Sa ban buri, rrugash, a ke munges leksh, a ke munges hamer, pimer, respektin. A di ku i thamë motra s'ndaj e burit? Kur buri është alkohol, kur buri është i dhunshëm, kur buri nuk se në lek në familje, kur buri nuk di me maj familje, kur ma len motrën pa hamë, atëherë i thamë motrës dhaje. Por familja nuk është të nëshimi, Andrea, më të gjitha ku detën. Se në tekit motrës teme, në gjë njonin, në gjë tjetër, një do ka shku këtu, ka shku e atje, e sot nëse me motra eme, jo boni filani këshu, du me boni unë ja. Por pse, ajo filloi të xhelozonte dhe të ka akuzuar dhe për tradhti, që ti i ke tradhuar?
Më ka akuzu për tradhtie, ka pse s'ka bëha, drogazhie, alkoole. Nga gjë motra një ashte. Sonë që kam përdetyr motrën të marrë për respekt të një apinimi, një shka. Andrea, por çfarë Ka kanë bërë me plan me ty. Si iku ajo nga kanë bërë me plan. Si iku ajo nga shtëpia? Çfarë ndodhi atë ditë që i dha të fund martesës? Unë kam punoj me një firmë, kam kontratë për hershme këtë në Itali, me dokumente, me kontratë për hershme punë. Si çdo mëngjes, jam shu, kam vesh në orën 5:30, në 6:50 kam hyrë autobusit, se kam një rrugë me shku ke magazina, i kam lënë gjumë. Po. Mira telefonin ka 11:03. Unë e kisha lënë telefonin në kamion që varet të pune që basha. Herë isha ke ndërtimi, herë isha ke asfalti, herë jam me kamion. Nuk jam fiks të i punë për shembull, jam varet ku mësojnë. I qartë, e kuptoj. Unë ditë isha të hava asfalt, edhe kisha lënë telefonin në kreskot manginës, kreskot kamionit. Edhe se kisha në gjuhë. Unë marrë punën në drejtë, unë bullën babu, marrë në telefon, e marrë në telefon, dear is call, 20 herë. O bana më ratë, ka ona fivet, ka në me zha fivet. Ka 4 mi bën policia, telefonit. Kushnedi. Filani po i thash, ku jem punë? Ki mund si thërë parashitesh në filan post policijet, po i thash, jam ki punë, thash, sa të bërë rrugë, thash, marrë, thash, të shkajnë magazin, që kam kamionin, të la kamionin, thash, e të vi. Po. Okej, parashitem në polici me roba punë, as nuk nga në fut mëjna në post policisë të marrin pyetje ose të më pyesin, ke dera, ke kanë, që me që do marri të pyet kumshini. Pa në fut mëjna në polici. Kemi shku në shtëpi, më thëmë, nuk kemi zetë të gruet mi mosë në bamarak, janë shoshe mirë, ku janë? Ka marrë asistente sociale. Ka 7 muaj kjo punë. E qartë, përpara 7 muajve ndodhi kjo ngjarje e fundi që ajo ka kërkuar ndihmën nga policia e Italisë. Por për çfarë të kishte denoncuar ty? Ka denoncu, është i dhunshëm. Që s'ka fakte asë lloj gjërat asë lloj prove. Nga rraf. Nga nxirri jashtë. Nga darë motrën jashtë. Është drogazhi. Është alkool. Pin alkool. Policia italiane mori masa ndaj jush me këtë denoncim që ja ka bërë? E ka marrë përsipër, ka një muaj gjys në qenën e asistencë sociale. Unë kam shku për ditë ke puna, nuk kam pasë se lloj problemi, as më shku polici, po. Kam shku në gjysh, kur ma të tu dita gjyshit, kam marrë avokatin tim në Zezana për me gjykat, së mas së reglat e tu. Kam marrë dhani, kam thënë mëzini avokat që kështu shumë nga në. Kam shku kam të gu avokatit, kam fillu proceduret me rëmërën e avokatit. Ajo kështë i kërgu divorcit, i kanë bo me plan, sepse ty me të fut një njëri në familje ti me në telefon. Mos me ama në telefon asë jati, asë ama, asë vlaj, asë kërkush, se ku ashtë bia jo nëse vajza. I tashu Andrea, e kuptoj, ti tregon që nuk e ngritur kur dorë ndaj saj, dhe pse ajo të ka denoncuar 2 herë për dhunë në familje, një herë në Francë kur keni jetuar dhe në Itali përpara 7 muajve. Në momenti që ajo Me thënë sinceritetin, mund t'i kemë i shpu. Sinceritetin, folim realisht, mund t'i kemë i shpu. Ne e vasikër, jo se kom desh mira. Mund t'i kemë një shpu ne e vasikër. është gabim. Ajo shpull quhet dhunë. Unë jam dakord, e pranoj, unë që ta se thamë, e pranoj, nuk jam, kush nuk është vaj, nuk është në dzeti ko dalë të veta. Nuk thëmë që nuk jam gabim, kam e nuk gabimet e mija. Unë prandaj të pyeta dhe pak më parë. E ke menduar që ke gabuar te nëna e 2 fëmijëve dhe ndoshta është momenti të kërkosh dhe falje? Unë nuk thamë se sem gabim. Nuk thamë se sem gabim, më kuptove, sa foli në unë atë që është. I kam e nënë atë të minjëve, që që kush kam e nënë halë të probleme, kam stresin, jam një ku më lodhë dhe atë në momenti për shemë, të shpëjt të shti, dhe vëjde, e kanë
Me datën 18 që ka ikë nusja nga shtëpia më atë kontrata punë që unë isha për 6 muaj. Do të bëte rinovimi kontratës. Këto kishin marrë dokumentat për meset i kanë marrë para mesë, unë i kam marrë, tani kam marrë për mesë nga javë. U bë me dokumenta zonja, nga shteti italian, me gjitha, e pa, se mu me datën 18 marrë të kontrata, do të që të disë fare, i kanë baba me plan me asistencë sociale, me familjen e vetë, me motat e vetë, është gjë që mu të ndishtë. Mori, bani denusha, me gjitha, kam shku në gjysh, çdo lëzaj, paguj, sa më ka caktuar shteti lek që unë paguj për fëmijë, i paguj çdo muaj, kam me faturë. E qartë. Në bile ditën që ka shku, ka hik, rruga ime ka lënë në kontët bankare të saj. Andrea, përpara 8 muajve, kur ish nusja, se ju jeni akoma në proces, ende nuk është bërë divorci, por ish nusja se je ndarë fizikisht me të, u largua me 2 fëmijët, ke pasur ndonjë kontakt telefonik për të folur, për t'i thënë që pse gjërat i bëri kështu? Fare. Por çfarë dyshon ti? Një grua që u rikthye për herë të dytë tek burri i saj duke i dhënë një shans, pse donte të divorcojë? Sa nëse nuk të donte, nuk ishte pse riktheheshte ty. Ajo të dha një shans të dytë. Nuk i ka bo për interesat e vete, i ka bo për dokumenta, i ka bo gjëra për interesa. Ajo nuk, unë e di, ajo ka bo gjëra në momentin që ka marrë dokumenta, ka parishtoj me dokumenta, am regu, ka thënë qau. Por me fëmijët Andrea ke folur, këto 7 muaj? I takoj vetëm një javë nga një orë, për moment. Kaq të ka dhënë të drejtën shërbimi social për t'i takuar, një herë në javë. Sa vjeç ka mbajtur fëmijët? Djali ka bu 5, kush e vajza 3. 5 dhe 3 vjeç. Si reagojnë kur i takon? Vetë nuk du në shkutën e vetë. I merr malli për ty. Sigurisht dhe ty të merr malli. Një orë në javë është shumë pak të qëndrosh me fëmijët. Ashtë gjënë që nuk lejon ka 8 muaj edhe për lidimi, nuk kanë folë me fëmijën fare. Se nëse me komunikimin, ashtë një. Unë jam e sigurt që ata të pyesin që pse nuk je me ne, se ata ende se kuptojnë që prindrit po divorcohen. Nuk du në shkutën atë në momentin që fëmija hikun nga unë, që unë i takojnë në përmjet të edukatores, që i si edhe që i takojnë në përmjet të nuk du në shkutën nga unë. Nësa të djali thotë, që zvinë nga shpia. Dhe në këto situata gjithë një fëmijë bëhen viktima të ndarjeve të 2 prindërve, janë më të pafajshmi, të cilët duan të rriten si me nënën dhe babain, por fatkeqësisht një pjesë e mirë e fëmijëve janë të destinuar që të rriten vetëm me njërin prind. Dhe kjo është fatkeqësi, por unë mendoj që 2 njerëz të qytetëruar, të cilët mund të divorcohen për shumë arsye, ata fëmijë mund t'i bëjnë të lumtur që të rriten me të 2. Por fatkeqësisht shumë çifte në Shqipëri pas divorcit akmerren me njëri tjetrin dhe viktima bëj fëmijët e tyre. Dhe unë sa herë bëj thirrje për këtë gjë që mos bëni viktima fëmijët. Nëse doni fëmijët, lërini t'i takojnë prindrit, mos i foni keq kurrë për babain apo nënën në rastin tjetër, por ajo që unë të këshilloj është që t'jesh pak i qetë dhe të ndjekësh të gjitha proceset gjyqësore, sepse ti akoma në proces gjyqësor, gjykata nuk të ka hequr të drejtat mbi prindërimin, të ka dhënë një detyrim ushqimor mujor që ti e pagon për fëmijët dhe për Unë kam marrë asistente sociale të gjitha vlerë. Unë ta kam frikën tani se mos e marrë kompleta asistente sociale se mu me kanë hekë drejtat e fëmijëve. ty të sheshur e drejta e prindërimit? Po. Por pse? Nuk paguan para për ata fëmijë. Ne, lekun e duhet, për nuk të rapin drejtet.
Kjo është. Unë tani më do kam gjyqin javën tjetër, unë do kërkoj, kem faturat, kem çdo që unë nga të lekë që jap për fëmijën, unë jap përveç mosë dhe për ushqime. Nuk jap paguaj shtëpi. Por me çfarë motivi? Shtëpinë ta paguaj. Me çfarë motivi gjykata aty në Itali të ka hequr të drejtën? Apo në vjesën e po? Ta zënën shtëpi? Jo, çfarë motivi ta hoqën të drejtën? Ma është të drejtën për shirë sepse e ka marrë asistencë sociale, nga që dokumentet e kena nëpërmjet asistencë sociale. E qartë. Momentin që artikull e fëmijëve, ti merr direkt se e ka 90% se thotë ti të kem bazë të fëmijëve, të kem ligjin dokumentet e fëmijëve. Por unë mendoj që denoncimi për dhunën ka ndikuar. Denoncimi që ka bërë ish gruaja për dhunën ka ndikuar te ky vendim i gjykatës që të hiqet e drejta, duke menduar një baba i rrezikshëm. Anormale. Dhe frika jote më e madhe është se ndoshta shërbimi social aty në Itali mund t'ja marrni dhe nënës. Por ti shkoni, takoni e një javë, po në telefon nuk flet dot me ta. Nuk dishën se ha fëmijë më atë. Nuk dishën, nuk kam shku ke shkolla, apo më interesu për fëmijë. Nuk më në se e shpikimin, nga në çdo gjë, nuk ke drejtë të më shku ke shkolla, më interesu për fëmijën tanë, nuk ke drejtë më afro fëmijës tanë. Shidesh. Okej, ka bërë nëna fëmijëve denuncën për vete, dhe me marrë divorcin një tjetër, dhe me dale pasër për vete, që për atë punë ka bërë, që me dale pasër në familje një tjetër gjë. I dashur Andrea, nëse nënën e fëmijëve do ta kishe përballë siç më ke mua, çfarë do i thuar sot? Pse, arsye. Pse e bëri këtë gjë? Doja arsye, pse me largu fëmijën, okej, do divorcin ta japon, nuk më intereson. Ta japon do divorcin, do po jetën tonë. Ta japon. E kuptoj se për blesë më stesë ka me respektuar, se hanon a fëmijëve të mi. Ka me rimu prapë. Po pse? Unë nuk unë hecur në fjallë të motrë, se të thotë motra, daj burin, ose daj grunë, ose në fjallë tjeve, nuk unë ishka të fëmijën. Se të thotë, vaj, ne e së më shenjë së se dikush. Për mu vaj nuk ka kërkush para fëmijëve të mi. Ati? Dashur Andrea, e qartë, kuptova dhe mesazhin që përcolle, kërkoj një përgjigje prej saj, edhe pse u bën 7 muaj që ajo është larguar nga banesa ku jetonit. Nëse ajo do më telefonoj dhe do kërkoj. Jo, i kam lëshu shtëpinë, unë, nga dhe mushte ati mu larguar. I larguar ti, e kuptoj. Po keni 7 muaj të ndarë. Nëse ajo do më telefonoj dhe do kërkoj një përballje me ju, a jeni i gatshëm ju? Ti jeni përballë saj dhe ta dëgjoni dhe atë përgjigje? Ore, jam i gatshëm, unë i kam thënë në gjysh. Më bini më gjysh, i kam thënë. Më bini më gjysh. Më bëlla pasë më gjysh me ta. Më bini më gjysh, pëse më bini më gjysh? Pëse bini më gjysh, i kam. Ti më thamu, do të divorcin, më thamu? Po zërë, thamu, nuk kam e për divorc, nuk kam e për divorc fëmin, ku jam fëmin. Nuk kam e për divorc. Divorcin e nga rëgua, jo. Sinqerisht ma vjen keq që jeni një situatë të vështirë për sa i përket 2 fëmijëve të mitur. Ne do mbetemi të dy së bashku në kontakt. Uroj që ish zonja juaj, ish bashortja juaj të ndërgjegjësohet, nëse ka mbaruar dashuria mes teje dhe asaj, të dy të jeni të përgjegjshëm për ata 2 fëmijë, se çfarëdo që të ndodhi, ata fëmijë do rriten me shumë dashuri kur janë pranë teje dhe pranë asaj. Uroj që ajo të ndërgjegjësohet nëse vërtet historia është kështu siç ti e tregon. Kështu që të përshëndes dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit, zoti. Gjithë të mirë. Ditën e sotme me live-in tim do shkojmë në Itali, do të hap dritaren për një 51 vjeçare, është nëna e 3 fëmijëve, quhet Blerina nga Tepelena, e cila përpara 25 viteve u largua nga Shqipëria drejt Italisë për një problem madhor që i ndodhi në familje, konkretisht në qytetin e Tepelenës. Ajo ka marrë guximin pas 25 viteve për ta rrëfyer këtë histori dhe për të bërë një denoncim këtu në live me Odetën, kështu që hap dritaren dhe ftoj sonjën Blerina. Blerina, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje Odeta, shumë faleminderit. Jam shumë e gëzuar, po edhe pak emocionuar. Në fakt kemi folur të dyja dhe sot lam një ditë që të ishim së bashku
tek live-et që unë organizoj, sepse ju keni një problem dhe sinqerisht më erdhi keq, bëhet fjalë për fëmijën tuaj. Po. Aktualisht ju jetoni në Itali? Po, prej gati 25 vite, po. O, keni 24-25. Pas keni shumë vite që jetoni në Itali. Po, kam ikur në 2001 kur vajza ishte 2 vjeçe. Në fillim ka ardhur burri. Pasi këtu jeton edhe motra edhe vllai. Në fillim ka ardhur motra, pastaj motra mori vllain. Pastaj bëm ne bashkim familje për të vetmen arsye për vajzën, për ta kuruar më mirë. Dhe Më falësh. e kuptoj që ke emocione. Okej, do mundohem dhe unë që ta bëj të thjesht intervistën ditën e sotme, por ai emocion që ti përjeton është kur mendon dhe kujton të shkuarën tënde të hidhur në Shqipëri. Dhe ta besoj këtë gjë. Dhe dua të pyes sa vjeç është vajza? Vajza është 25. Me jetë qoftë, si quhet? Ana. Ana. Dhe ndalemi tek historia e Anës përpara 25 viteve kur ti e solle një jetë në Shqipëri, në çfarë vendi, në çfarë qyteti ke jetuar? Në Tepelen. Mund të marrë feshe dashur çfarë ka ndodhur? Patjetër. Ngella shtatzan pasi u martova dhe ka qenë shtatzani normale. Të drejtën kam bërë vetëm një ekografi, kështu analiza e gjëra siç bëhen tani, nuk bëra. Megjithatë, shtatzania ishte normale. Kam bërë vetëm një ekografi për të parë çfarë ishte, vajza apo djalë, në Gjirokastër kam bërë. Arriti momenti i lindjes, filluan dhimbjet e lindjes edhe vajta në mëngjes në spital. Më panë ato infermierët, më thanë që nuk je gati. Nuk më vizitoi doktoresha, infermierët. Erdha në shtëpi, kam qenë gjithë ditën me dhimbjet e lindjes, edhe në darkë pastaj vajta, pasi më thanë që duhet të jesh gati për momentin e lindjes. Ishte Më kupton çfarë dua të them. e qartë, jam nën vetë dhe kam kaluar vetë gjitha këto momente, prandaj të kuptoj qartë. Faleminderit e dashur. Ishte fëmia i parë që po sillje në jetë? Po, fëmia i parë. E dashur Blerina, sa vjeç ke qenë atkoh? 26 vjeçe. Ke qenë e re. Dhe u nise drejt spitalit të Tepelenës për të sjellë në jetë vajzën tënde. Nga shtëpia vajta në maternitet. Çfarë ndodhi aty? Sepse është edhe aty afër shtëpisë të burrit. Vajtën kam drejtur në atë sallën e paralindjes. Atje, derisa erdhi momenti që vajza duhet të dilte. Erdhën, se ata ishin të dy burrë e grua, ginekologët që punonin në maternitetin e Tepelenës. Edhe më lanë për lindje normale. Megjithatë mua më kishte thënë infermierja që ti duhet të bësh operacion, sepse vajzën e ke lart, më tha. Pra, fëmijë. E parasysh unë atëherë isha vajzë e re, nuk dija fare ç'ishte një lindje ose kush na shpjegonte Odeta. E qartë. Nuk na shpjegonte njëri. Bëhet fjalë përpara 25 viteve dhe ty infermiera të informoi që fëmia nuk ishte marrë pozicionin e duhur për lindje. Po, ma tha. Megjithatë, të dy këta burrë e grua, me thënë doktorët, më lanë që ta bëja kështu lindje normale. Ishte e pamundur, unë s'pata më fuqi, sepse të gjitha ato dhimbjet që kalova, nuk kisha më forca pastaj që të lindja vetë. Dhe ajo pastaj doktoresha më mori dhe më shtypi këtu lart tek te barku. Po. Më shtypi aq shumë sa nejse. Dashur Blerina, thuaj të paktën që dhimbjet që provon femra në lindje janë dhimbjet shumë të mëdha, sikur të thyesh 30 kocka në trup nga një aksident. Domethënë bëhet ky lloj krahasimi për të kuptuar se sa vuan një femër kur sjell në jetë fëmijën me lindje natyrale. Po?
janë mëse normale, sepse ka dhe gëzim më pas. Nëna i përjeton këtë momente, janë momentet më të lumtura të jetës, më të bukura të thuash. Po kur çdo gjë shkon mirë, nëna i harron çdo dhimbje dhe këtë e them me gjitha shumë kush pret një fëmijë. Them të lindi mirë sepse nëna i harron çdo dhimbje. E vërtet. Unë falësh. Edhe Nëjse, ishin të dy turnet aty Odeta, këto infermierët që merrnin pjesë në lindje. Asnjëra nuk kishte guximin që tu thoshte atyre që diçka duhet bërë. Më pas më thot një infermiere që unë të preva me gëshërë, sepse ishte e pamundur. Megjithatë, edhe nga kjo që bërë infermierja, ata përdorën atë si quhet që të rreq fëmijën. E kuptoj, pra, le të themi që ti ende nuk ishe bërë gati që fëmia të dilte, kanë përdorur metodën e prerjes për të bërë hapja, le të themi, dhe fëmia të dilte pa problem, fëmia prapë s'ka dalë dhe ka bërë thithje. Ventozën, se tani më kujtova. Ventozën, po. Kjo ishte shkaku që vajza psoi gjitha të problemin e saj që e ka dhe sot. Sepse ajo i shkaktoi dëm në tru, vajzës i mungoi oksigjeni, doli, nuk qau, doktoresha e mori, i bëri frymarrje artificiale. Ta mendosh Odeta që është vëzhduar në kokë për atë kohë, që s'kishte as inkubator aty në katin ku linda, as salla e kirurgjisë. Dhe me thënë që të më bënin operacion, nuk ishte gati Odeta, sepse ata mendonin që do me thënë lindje normale, i nënvlerësonin, e kupton? Por ose nuk doni, nuk e di Odeta. Në çdo spital salla e kirurgjisë, salla ku bën operacione duhet jetë gati gjithmonë për çdo rast që sepse ka nëna që e nisin vetë lindjen dhe përfundojnë në sallë operacioni më pas. Po. Ju të gjitha jemi një lloj apo jo? E vërtet, se nuk dihet se çfarë ndodh gjatë rrugës. Sepse aty lindën, domethënë, edhe të moshave më të reja se unë, edhe domethënë lindin se kishin problem edhe ngritën në këmbë. Ndërsa unë nga gjitha ato vuajtje që pata, pastaj dhe tronditja e vajzës, ngela në krevat aty, kam mbytur 10 ditë, edhe po të thoshe që doktoresha e mori, i bëri frymarrje artificiale me gojën e saj, edhe pastaj e çoi lart në katin e tretë në inkubator. Pra ishte një lindje e vështirë. Lindja jote e parë ka qenë e vështirë. Dhe çfarë të thamë për vajzën? Do me thënë mjekët e kuptuan që në momentin që lindi që pati dëmtime? Asnjë. Ata e kuptuan shumë mirë që diçka ndodhi, por mua Odeta nuk më informuan fare. Vetëm kur kam dalë në spitali, vajza qante shumë. Dhe unë nuk dija çfarë t'i bëja. Rria me të. Por ndalemi pak, Blerina, më tregon momentet e spitalit se ato janë momentet më kyçe. Sa ditë qëndrove në spital pas lindjes? 10 ditë. 10 ditë. Nga ato 10 ditë ti rije në dhomën ku t'ishte caktuar, kurse foshnja rrinte tek Po, në dhomë. Vajza rrinte në inkubator. Po. Në inkubator. Në ato 10 ditë. Vija e shikoja, edhe në momentin që ata vendosën, domethënë që të ma jepnin vajzën për t'i dhënë edhe gjopsi më erdhi qumshi, edhe unë qumshin e parë ja dhash një fëmijë tjetër sepse kisha dhimbje. Edhe këtë moment e përjetova shumë keq, nuk ka, domethënë, mund të ta bëj një nën për një fëmijë, sepse mund të rrezikonte nëna ose mund të hipje ndihmën, nuk e diskutoj. Por të paktën në ky moment unë e përjetova shumë keq, domethënë se duhet mirë vajzën to. Pse, për herë të parë ke marrë në krah një foshnjë tjetër që i ke dhënë gjy? Po. Dhe kanë qenë momentet që i ke përjetuar sepse doje që për herë të parë gjy t'i jepje sigurisht vajzës time. Kisha vajzën time. Imagjino që edhe ajo si fëmijë Odeta nuk u afrua fillimisht. Instinkti i fëmijëve.
Pas sa ditëve e more vajzën dhe e ushqeve me gjinë në spital dhe Nuk më kujtohet mirë, dhe ta mbas 5 ditëve mund të them, nuk u mbaj mend mirë. pas 5 ditëve le të themi, por mjekët gjatë Por vajza kishte vështirësi që të merrte gjirin. Të pinte. Edhe pastaj I morëm biberonin. që fillua ta Se ushqenin. nuk që ta ushqenin. Por deri në këtë Që nga e moment, ditë- deri në këtë moment e dashur Blerina që fëmia nuk e kap gjirin për të pirë qumësht, okay, bëhesh merak, por ka plot fëmijë që nuk e kapin gjirin dhe shumë nëna mundohen që me koka falso të ushqej fëmijën apo ta shtrydhin gjirin dhe ta japin në biberon. E kuptoj, ndodh. Po, Por kjo ishte, domethënë ishte shkaku që diçka vajzës se kishte ndodhur. Edhe këtu- Ajo kishte problemin, e kupton? e qartë. Ajo ishte dëmtuar. Dhe këtu dua të ndalem. Edhe- Në këto 10 ditë, në momentin që qëndrove në spital, edhe ju morët veten nga ai operacion, nga ajo lindje shumë e vështirë. Edhe fëmia, le të themi, kishte pësuar ato dëmtime, por ju nuk ishit informuar. Por mjekët, çfarë shënuan në kartelen e fëmijës, domethënë çfarë Nuk e di, Odeta, nuk e di. Nuk e di, Sember, nuk e di. Nuk e di sepse unë nuk u interesova. Unë si nën nuk e pata, domethënë, nuk e mendova, nuk e di. Pse di? Pra, juve nuk ju informoi askush nga bluzat e bardha që çfarë dëmësh kishte pësuar vajza e vogël Foshnja dhe çfarë pritej në të ardhmen për jetën e saj, ju dolët nga spitali me mendimin që vajza është shëndoshe mirë. Po? Dhe çfarë ndodhi më pas? Unë si nën, Odeta, domethënë dola me atë merakun, që vajza do ketë diçka. Nuk më linte ai meraku. Edhe pse vajza nuk dukej, sepse ishte domethënë ajo filloi të merrte veten, filloi të shëndoshej pak, Të shtonte në peshë. dhe të pinte biberonin, edhe këto i shtuan dhe në kile. Edhe duke aq e mirë, aq e lezetshme që unë të ngel shumë fort, ke pasur fëmia I parë, më gëzoi se më bëri nën. Isha nëna e lumtur, pasur fëmia I parë. Por që kjo pastaj më vonë më krijoi shqetësime. Gjitha I gëzim, gjitha jo. Ndalemi këtu, ti dole nga spitali me vajzën dhe u riktheve në shtëpi. Si arrite e dashur ta kuptoje që fëmia kishte probleme dhe si e zbulove të gjithë të problem? Po. Unë po e kuptoja në momentin që po e mbaje për t'i dhënë gjoksin, për shembull, kishte lëvizjet e duarve, domethënë pak të ngadalta, dhe kur vajti pastaj në moshën kur vajti bëri 6 muajshe, dal në balkon me vajzën në krah, edhe tek rruga shikoj një gjyshe që mbante mbesën e saj, ndërkohësisht ajo kishte lindur të njëjtin ditë me mua. Ajo fëmia I vogël. E shikoj gjyshen që e kishte ulur në shesh aty afër tek pallati, edhe vajza po loste, po rinte, domethënë kështu, në pozicionin ulur. Kurse vajza ime, unë e vija në divan dhe ajo rëshqiste. Binte. Nuk rinte, as në shesh nuk rinte. Edhe të shumtën e kohës e kalonte në karrocë. Janë fotot. Shumë doja të bëja punë, e lija në karrocë. E merja me vete, jam këtu, I thoshja, se më kërkonte. Sa një ditë po e kurosja, kisha lënë edhe ekurin në prizë. U afrua nga karroca, edhe dogji pak dorën. E mora me vronë, edhe kaloi. Pak nuk ndodhi. Dhe në momentin që bëre krahasimin me atë gjyshe që po mbante mbesën e saj, që kishte të njëjtën moshë, le të themi me vajzën tënde, ti fillove të dyshoje që diçka nuk funksiononte. Patjetër. Edhe kjo doktoresha, domethënë në momentin kur qante vajza, pasi dola nga spitali, e marrë telefon, I them që kështu, po qan vajza. Po qan shumë, nuk di çfarë t'i bëj. Më thot mua, jepi lëng karote ose vije në ujë të ngrohtë, kështu që të qetësohet. Edhe kështu.
Pastaj nuk e di se si do me thënë kishte vendosur që dhe më thotë që të vemi në Tiranë që t'i bëjmë një vizitë te neurologu. Për ta parë kështu nuk ka gjë më thoshte. E kupton? Kur vajza vajti 6 muajshe, ti vendose të vije në Tiranë, në kryeqytet, ti bëj një vizitë, të bëj vizita për vajzën. O 3 o 6 muajshe, nuk mbaj më mirë, dhe ta më falësh. E qartë, por deri në atë kohë mjekët e pediatrët në Tepelen do thoshin që vajza nuk ka gjë. Jo, te pediatër ku, se çova fare, Odeta. Mjekja në Tepelen. Te pediatër Udra? Mjekja në Tepelen, mjekët në Tepelen, çfarë të thoshin për vajzën? Absolutisht, Odeta, asnjë gjë. Po pra, nuk të thoshin që vajza nuk ka problem. Po, edhe në këtë moment me të vendosën për ta, se ata e kishin, e dinin, e kupton, që çka kishte ndodhur, edhe për ta, si të thuash, nuk e di se si e menduan ata, ose edhe për të shfaqsuar veten, nuk e di. Më thonë që do vemi në Tiranë që t'i bëjmë një vizitë. Edhe aty i bëm vizitën vajzës, i bën atë e zhen, edhe aty rezultoi që vajza kishte dëmtim. Pastaj filluam fizioterapit aty në Tiranë, doa fizioterapit me vajzën. Kur kemi dëmtim me dashuri. Erdhëm në Tepelen, pastaj më vonë fillova fizioterapit. E kam edhe fotografinë, që kam dalë aty me fizioterapiste. Që i bënte vajzës në atë kohë. Që i bënte vajzës. E shikoj. E quani Mosba. Në një spital, nuk më kujtohet, ishte holandez, mos gaboj. Aty në kombinat. Në kombinat. Kemi filluar. E dashur. Po pak në një periudhë të vogël, se më vonë pastaj ikëm. E dashur Blerina, dua të ndalem tek vizita e parë që ti bëri në Tiranë dhe mjekët bënë dhe diagnostikimin. Diagnostikuan vajzën e cila nga lindja e vështirë kishte pësuar dëmtime në tru dhe këto dëmtime kishin sjell pikërisht disa pjesë të trupit të cilat lëviznin me ngadalë. Ai kishte pësuar një quhet paralizë cerebrale infantile, quhet. Këtu desha të dilja dhe prandaj po të pyesja. I ka marrë vetëm pjesën e lëvizjeve, domethënë duarve, të këmbëve dhe të folurit. Që flet me avash. Flet, po, ka probleme, domethënë po që sa herë duhet që t'ja përsëris, domethënë. Dhe momentin që mjeku e tha këtë gjë, besoj që kanë qenë momente më të vështira në jetën tënde kur mësove të vërtetë. Atë që e ndjeje e faktove. Nuk reagova me doktorët, nuk e di, nuk e reagova. Duhet të kisha reaguar, Odeta, që atë. Nuk pata kurajo, nuk e di se, nuk e di. U përkushtova tek vajza edhe. Por mjekët e Tepelenës, çfarë të thanë momentin që u mësua kjo gjë? Që vajza Asnjë gjë. Të paktën me mua nuk kanë folur. Me mua jo. Kjo gjë është e sigurt që ka ndodhur gjatë lindjes apo vajza kur lindi i ndodhi gjatë lindjes, Odeta. Gjatë lindjes sepse ata matëroqen me ventoz. E qartë. Edhe aty u dëmtua vajza, unë kisha një shtazani normale. Vetëm se vajza ishte me kokën lartë dhe nuk u xhirua. Kjo ishte e gjithë, edhe ajo më shtypi. Dhe kjo ka qenë fatale. E kuptoj. Kjo ka qenë. Kjo ka qenë fatale për anën e vogël në atë kohë. Fizioterapit e ndihmuan atë kohë vajzën, edhe pse më thej që bëm shumë pak fizioterapi në Tiranë. Tani, Ana, fizioterapit në Tiranë? Po, kur nise fizioterapit në Tiranë? Nuk e di që të them, Odeta, sepse ishin të pakta. Po thuaj se 20 ditë, jo më shumë. E qartë. Fizioterapit. Që e pa mjaftueshme, e kuptoj. Dhe çfarë ndodhi më pas? E pa mjaftueshme. Me këtë problem kaq të madh me vajzën tënde të parë, ti vendose të largohesh nga Shqipëria. Po. Dhe erdhëm këtu, filluam prapë vizita nga e para, tek një neurologe, në spital, me të ku janë të gjitha, spitali infantili, fëmijëve. E qartë, dhe mund të më tregosh, çfarë thanë mjekët italian?
Të njëjtën gjë, Odeta, të njëjtën gjë edhe e vlerësuan edhe me ligjin 104, domethënë. Vajzën. Që do të thotë Si invalide. Si invalide, që u trajtua aty në shtetin italian. Po. Por teksa vajza arritej Po. dhe filloi të hidhte hapat e parë, kjo ka qenë momentet më të vështira. Hapat e parë, Odeta, i ka patur gjithmonë me të mbajtur. Me të mbajtur në dorë, duke qenë afër saj, duke mbajtur dorën sepse ajo rrëzoi në moment. Qartë. Nuk arrinte dot të mbante ekuilibrin. Ka dëgjuar në rrethore aty deri në moshën 2 vjeçe, Odeta. Vajza. Kur u ngrit për herë të parë dhe u shkëput, le të themi që hodhi hapin 8 vjeçe. Do të thënë që ka qenë stabile. 8 Që vjeçe. unë e shikoja vajzën që ikte vetë. 8 vjeçe. Se gjithmonë ka qenë me të duhet i rije nga mbrapa. Duhet i rije nga mbrapa se ajo rrëzoi nga momenti në moment. Sa herë kemi shkuar dhe në spital. Më ka marrë edhe nga kopshti, kur ishte këtu në kopsht, se vritej, shembull. Rrëzoi, se nuk e mbante ekuilibrin. Qartë, e kuptoj. Mbante ekuilibrin. Ajo donte të loste me shoqet, kishte edhe mësuesen e saj, edukatoren e saj, domethënë ishte për anën. E dedikuar. Po, edukatore dedikuar për anën, e qartë, për shkak të problemeve që kishte, po. Por ajo donte të ishte mes fëmijëve, edhe her pas here edhe e mënjanoni sepse fëmijët e tjerë vraponin, edhe loznin. Kjo donte të futej mes fëmijëve, të loste, se është një fëmijë që e do shoqërinë, është një vajzë e qeshur, një vajzë e ëmbël, e do jetën me pak fjalë. I pëlqen jeta, e do jetën, edhe ashtu si, domethënë, me vështirësitë e saj, por përpiqet shumë sepse E qartë. E dashur Blerina, në moshën 8 vjeç, le të themi, ajo filloi të ecte dhe të hidhte hapa të sigurt ku nuk ishte nevojë më për ndihmën tënde. Por pjesa e të folurës, besoj me lokoped, aty jeni marrë gjatë për vajzën. Po, edhe me atë deta ikte kopshti, siç po të tregoja që donte të rinte me shoqet për këto terapit, edhe bënte 2 herë në javë terapi, fizioterapi dhe lokopedi. Imagjino sa e lodhshme ishte për një fëmijë. Ajo rinte deri në orën 4, e regjistrova, domethënë nga ora 9 deri në 4, që me qëllim që të rinte në mes të fëmijëve, vetëm për këtë qëllim. Ka qenë një fëmijë socializuar, e kuptoj, një fëmijë socializuar që donte të ishte një lloj si ta, si ata. Si ta. Sepse kishte edhe deri në orën 1 për shembull që ta mirë në shtëpi pastaj. Por unë vendosa me që e pash që donte të rinte, i pëlqente edhe kopshti e kështu, edhe e regjistruam deri në orën 4, se flinte atje, edhe po thoshja që domethënë pjesën e të folurës. E ditës e kalonte duke bërë terapit. Pjesa e të folurës sot me vajzën, le të themi ka përparuar për shkak edhe Ka përparuar, patjetër. Jo si në fillim. Por që ka vështirësitë e saj, Odeta, ka. Vajza shqip flet apo jo? Flet, e shkruan, edhe dialekt po të tuash. Bravo. Dialektin e jugut. I ke mësuar shqipen, dhe pse ka ikur Ana shumë e vogël në Itali, shqipen e flet. Dhe flisnim shqip këtu me vajzën. Edhe kemi ardhur shpesh në Shqipëri. Ishim edhe këtë behar. Ishit në Tepele. Do me thënë tani korik gusht, ishim në plazh. Ishit në plazh, më vjen mirë që vini në Shqipëri. E dashur Blerina, Ana sot është 25 vjeç dhe dua të pyes sot për shëndetin e saj dhe jetën e saj që bën. Se unë e di që është një plag në zemrën tënde. Ana, sigurisht. Tani me Anën ke parasysh ka pasur edhe jo momentet e saj të mërzitjes, edhe i ka her pas here, por mundohet që, domethënë, të bëj jetën e saj edhe të një vajze, si ke parasysh, siç janë shoqet e saj.
Më vjen mirë që ajo është aktive dhe mundohet dhe jep maksimumin për jetën e saj. Por ajo vazhdon ende me fizioterapi apo jo, i ka stopuar? Jo. Edhe pse ka nevojë Odeta, po nga që tani ajo është në universitet, është viti fundi. Për çfarë vazhdon? Për marketing. Bravo. Edhe nuk mundet Odeta, sepse o duhet të vazhdosh vetëm me terapit, o duhet të merresh me studime. Është e pamundur. Është e pamundur. Është zgjedhja e saj që ka dashur të ndjeki ëndrrën për shkollën e lartë. Zgjedhja e saj. Edhe ne e lam, por që terapia nuk duhet të ndahet asaj. Nuk duhet të ndahet, sidomos fizioterapia. Që është e rëndësishme. E dashur pasi ka qenë Odeta, ka qenë dhe operuar vajza tek të 2 gjunjit. I ka bën protezë. Po është operuar në Bolonjë. Ka bërë operacioni? Është operuar edhe në Milano, tek linguinet, për të patur një drejtim të këmbëve, struktura e trupit, e qartë. Po. Sidomos të këmbët. Dhe sa operacione ka bërë vajza? Sa operacione ka bërë vajza? Ka bërë 2, 3, 4. 4 operacione. Po. Falë Zotit ka ndalë me sukses, besoj. Po, me sukses. Përderisa ajo sot vazhdon studime, do thotë që ka ndalë me sukses. E dashur Blerina, të ka pyetur Ana, ja ke treguar historinë e jetës saj? Nuk ka dashur, po unë kam pasur momente edhe unë ja kam treguar Odeta. Edhe tani që do flisim me ty i tregova. Si reagoj? Në rregull, nuk tha ndonjë gjë, jo. Nuk tha ndonjë gjë. E kuptoj, ishte dakord që ti ishe këtu me mua, por si reagoj kur i tregove që gjatë lindjes ndodhi ajo që s'duhet të ndodhte? Qau, sepse po qaja unë dhe ajo si mbante të lotët. Qau. Dhe është normale. Pastaj, fjala tjetër që më tham, mami duhet të jesh e kënaqur të paktën që mos kam dëmtim mendor, si i thëmë. Po, të shëndetit mendor. Që nuk është prekur, falë Zotit. Po. E vërtet, ajo që tha vajza, është, dhe me thënë që nuk ka, vetëm që ka këtë dëmtimin e paralizës, dhe me thënë. Që po e mundon, çdo ditë, çdo ditë. Me thënë edhe për gjërat më të vogla. Por mjekët aty në Itali, çfarë i kanë thënë? Që mjekët aty në Itali çfarë kanë thënë? Që ky problem që ka vajza do ta shoqëroj gjithë jetën, padyshim, por patjetër. Ka shanse të qëndrojë të stopojë aty, apo mund të shtohet më shumë problemet, apo me fizioterapi ajo mund ta mbaj situatën në kontroll? Ato po të thosja që duhet të bëj fizioterapi, Odeta. Që të mbaj situatën në kontroll. Meqenëse që është viti fundi dhe mbaron studimet, patjetër që ajo duhet i kthehet fizioterapive. Për të mbajtur. Shpresoj. Pse do ta ndihmoj? I refuzon fizioterapit, nuk i ka qef? Apo është lodhur? Është edhe e lodhur. Imagjino gjithë jetën. Ka bërë deri në klasën e 8, se pastaj filloi shkollën e mesme dhe ishte akoma më e vështirë. Shkollën e mesme kishte shumë për të studiuar, plus që vinte këtu dhe ku jetojmë ne, se jemi në një zonë të Mantovës, në një provincë të Mantovës, edhe vinte, merrte autobusin këtu dhe vente në Mantova gati gjysmore e larg, mëngjes për mëngjes, zgjoj që në 6 thuaç. Është lodhur, e kuptoj, prandaj ndonjëherë refuzon që të bëjë fizioterapi. Shumë e lodhur. Se të lodhë edhe fizioterapia. Sigurisht, spitalet janë, ne shqiptarët kemi një shprehje, ndoshta ndonjëherë unë jam dakord me gjitha shprehjet e popullit shqiptar, por është një shprehje tipike që as hasmin mos ta shikosh në spital. Aq të rënda janë, e vërtet. Por që duhet edhe të kurohesh kur ke nevojë. E vërtet. Blerina, pas Anës ti u bëre sërish nën dhe sot e nije djalin.
Po, erdi djali. Mario, sa vjeç është djali? 20. Me jetë ta kesh. Sepse emigrimin e ke bërë për shkak të anës dhe si kanë qenë këto 25 vitet e tua në shtetin italian? Se gjithë emigrantët Odeta, nuk është se me thënë kanë qenë qatë thuash, me sakrifica Odeta. Plus kur ke, dhe me thënë edhe në qikë gjendje shpirtërore, nuk e di, po kur jetë fizikisht i përballon, me thënë të drejtën. Edhe unë këtë e them, nëse unë isha, dhe me thënë, nga gjendje shpirtërore më mirë, edhe do punoja, dhe me thënë, si që kanë punuar të gjitha moshatarët e mia, për shembull. Po edhe në fabrika. Kudo, puna është nder, në fund të gjithçkaje. Kudo. Por unë isha e detyruar të rija ato 3 vite me vajzën në shtëpi, sepse kishte nevojë për mua. Kishte nevojë. Se i rija në çdo sekond mbrapa, në çdo sekond. Pra, le të themi, vetëm bashorti ka qenë ai që ka punuar në fillim, sepse ti i e marr vetëm me vajzën, i ke shërbyer dhe ke qenë me anën 24 orë. Po, unë. Edhe e kisha këtu, do me thënë, qofse edhe unë punoja, do ishim edhe akoma më mirë dhe ekonomikisht, të thuash. 2 rroga në shtëpi janë shumë herë më mirë se sa një rrogë, është e kuptueshme ajo? Është e kuptueshme. Se kur vajza vajti filloi kopshtin, unë fillova, me thënë, pastrim shtëpie, do me thënë. Bëja ato 4 orë dhe vija në shtëpi, 3-4 orë dhe vija në shtëpi. E kuptoj. Më mjaftonin atë. E dashur Blerina, e kuptoj që fillimet, vitet e para të emigracionit në Itali sigurisht që nuk kanë qenë të lehta, jo vetëm për ju, por për çdo shqiptar që është larguar. Fillimi i saj është i vështirë. Patjetër, nuk e diskutoj. Por fal Zotit i ke patur dhe njerëz të tjerë aty që të kanë ndihmuar dhe kanë qenë krah teje dhe kjo është gjëja më e mirë. Jo, nuk them, edhe do me thënë vizitat që ka bërë edhe terapit jam e kënaqur, nuk i kam dhëtur vajzës, e kanë trajtuar mirë, e kanë. E dashur Blerina, kanë kaluar kaq shumë vite nga momenti që e solle anën në jetë, 25 vite plot. Kur ti po fliti për djalin, më fal se të ndërpreva atyja. Po. Ngela shtatzan me djalin pastaj, edhe kur vajta prap në momentin që do lindja, bëra vizita, në fakt, ekografit e këto, ashtu si që desha t'i bëja për vajzën. Shumë mirë, çdo gjë normale. Në momentin e lindjes, po flisja me doktoreshën, i thash që unë dua që vajzën ta lind vetë. Në qoftë se unë nuk arrit ta lind vetë, unë dua që ta bëj kështu operacion. Me operacion, sepse unë kam kështu më ndodhi me vajzën, i thash. Kishe një traumë nga lindja e pare, kuptoj, frika kur po sidhe një djalin. Frika Odeta. Edhe kështu bëm, erdhi momenti i lindjes, edhe atje të njëjtat ato procedurat, dhimbjet që pate. Momenti për lindje nuk e lind ato, edhe më çuan në sallën e operacionit. Atje pastaj më bën anestezinë generale. Edhe kur shikoj veten kur erdha tek dhoma me djalin, ma kishin sjellë djalin aty. Se djalin e linde me operacion. Të kanë futur në sallë për djalin. Po. E bëra me anestezi totale. General. Totale. Sepse edhe djali të njëjtin problem nuk kishte marrë pozicion si vajza. Prandaj të kanë futur në sallë, besoj. Jo, nuk më thanë gjë, domethënë. Nuk më thanë gjë. Vetëm që unë nuk mundesha dot më, s'kisha forcë, nuk e di. E qartë, e sollëma. Dhe shumë mirë, dhe fal Zoti djali nuk ndodhi asgjë me lindjen e djalit, ai shëndoshë mirë, por desha të pyesja e dashur Blerina që në këto 25 vite që u bën plot nga ardha në jetë e vajzës sënde të parë Ana, me problemi që ndodhi me mjekët në Tepelen, në këto 25 vite që ke jetuar në Itali ti ke ardhur thuajse çdo vit dhe viziton vetë lindjen. Patjetër, kam ardhur dhe nuk kam dashur edhe të vinë te Pelena, të them të drejtën Odeta. Pse? Nuk kam dashur, nuk e doja te Pelena, nuk e doja.
nga ajo që më ndodhi, sepse nuk mu konfirmua, nuk mu tha gjë, domethënë, ose unë nuk bëra gjë, nuk reagova, ndisha fajtore. Dhe unë këtë desha të pyesja, këto vite që ka ardhur në Tepelen, ndoshta me ata mjek je shkëmbyer, nuk e mundur dot asnjë fjalë të thuash? Nuk janë aty, janë në Tepelen, në Tiranë, fal. Nuk janë në Tepelen, janë në Tiranë. Punojnë në Tiranë, janë zhvendosur nga Tepelena në Tiranë. Tani ata janë, mos të gaboj, janë pensionistë. E qartë, se kanë kaluar vite, kuptohet që janë në moshë të madhe dhe mund të kenë dalë edhe në pension dhe kanë lënë profesionin e tyre si mjek. Ti s'ke mundur do t'ju thuash asgjë. Nuk e ke patur atë guxim. Jo, kjo më ka bërë të vuaj shumë. Të ka vrasë. Ti shikoja në sy. Pse jo dhe ti denoncoja, Odeta? Pse jo? Se e nënvlerësuan si lindje. Nuk ishin gati atë sallën e lindjes. Ti mban mend mirë emrat e dy mjekëve. Patjetër, janë Tepelenas. Ata quhen? Ata quhen Tajbe dhe se harrova emrin. Dhe Asjeri Guma. Tajbe dhe Asjeri Guma. Dhe nëse këta dy ish mjek do të ndiqnin sot, ose do t'i kishe përballë, siç më ke mua, çfarë do u thoshe? Atë brend që e ke mbajtur 25 vite. Çfarë ndodhi? Pse nuk u treguat si thon, përgjegjës për atë që bët, duhet të ishte salla e operacionit. Duhet të merrni masat direkt, se ishte urgjente. Rrezikova edhe unë atë ditë, edhe unë rrezikova. Sepse një neglizhencë i tyre solli pikërisht atë problem. Një pakujdesi e tyre, një mos përgjegjësi e tyre, sepse ata ishin ata dhe s'kishte njëri, si mjek, ke parasysh si ekzistonte më përpara Odeta. E kuptoj. Edhe Blerina, unë i uroj jetë arrogancën e tyre. Kjo është e rëndë. Dhe më vjen keq për gjithë histori që dëgjova sot, Blerina, po dukesh je një grua e fortë, ja ke dalë dhe ke bërë gjithçka për anën tënde, dhe unë të uroj me zemër që ajo ana jote ta ketë dritë jetë dhe lumturi të ketë në jetën e saj. Ajo edhe djali, ju sot treguat këtë histori të Kam një djalë tjetër, më fal. Ke sjellë në jetë 2 fëmijë të tjerë, 2 djemë të tjerë pas anës. Po, 2. Ato e bëra me anestezi lokale. Me jetë, je nëna e 3 fëmijëve, e 1 vajzë dhe 2 djemve. Dhe 2 djemve, po. Me jetë ti kesh të 3 fëmijët, do mi bësh shumë të fala anës, sepse ajo e di që ti në këto momente je me mua dhe je duke folur në këtë live, u preka shumë historinë që më rrëfeve, të uroj jetë shëndet dhe ty, dhe dua ta mbyll me një mesazh për gjithë ato nëna që ndoshta ti patë mundësinë të vjen në Itali dhe ta ndiqë vajzën, por plot nëna që mund të kenë ndodhur një gjë e tillë në lindje, nuk e kanë atë mundësi. Nuk e diskutoj, që ka shumë nëna edhe mos të duhet të reagojnë kur diçka nuk vete. Duhet të kesh shumë kujdes. Nëna të flasin me doktorët, mos të tregohen si të thuash, jo të turpshme, sepse të lindësh një fëmijë është një gjë më e bukur. Dhurata më e bukur që femra. Ose nga mentaliteti, domethënë për pyetje mund të them edhe në zonat si të thuash, ku nuk flitet shumë, duhet flitet hapur për shtatzanit. Se gruaja është parë si shtatzane, po mirë se do lind, për shembull. E qartë, e kuptoj. Nuk ka që. Shikoj tu pak me sy. Dhe kjo ndodh shpesh në zonat rurale në vendin tonë, dhe kjo është fatkeqësi. Është e vërtetë. Mirë, Blerina, unë të uroj gjithë të mirat e kësaj bote. Po të më falësh se gjithë këtë bisedë, domethënë unë e bëra edhe për faktin që unë si mundet dhe ju si gazetare, domethënë si duhet të veproj, domethënë në qoftë se unë kërkoj t'i denoncoj cilat janë rrugët, cilat janë
Ana ligjore. Që unë mundet E dashu Blerina, analigjore, po. ne sot hodhëm hapin e parë. Ti bëri një denoncim këtu në live më odetën, që uroj dhe shpresoj të ketë reagime edhe nga pala tjetër. Ne do mbetim të dyja bashkë në kontakt për të folur dhe pas kuintave se kush janë hapat e tjerë që ti duhet të ndjekësh. Në rregull. Por sot je hodhe hapin e parë, rrëfeve këtë histori dhe e bëre këtë denoncim për këtë ngjarje që ka ndodhur familjes tënde, konkretisht vajzës tënde Ana përpara 25 viteve në spitalin e Tepelenës. Prandaj të thash që ti e ke numrin tim, do mbetemi të dyja së bashku në kontakt. Faleminderit, shumë faleminderit. Të përqafoj dhe të përshëndese, dashur. Përgëzoj për punën që bën, Falenderoj. e bën një punë fisnike, Faleminderit. sepse si të shkruajta, do me thënë që shëron sa do pak dhimbjet edhe plagët e nënave edhe të gjithë njerëzve që kanë probleme me probleme të ndryshme. Është një dritare që çdo kush shpreh atë dhimbjen e vet dhe kërkon një mendim të sinqert dhe ndonjëherë njerëzit kur flasin duke sikur ajo dhimbja ju zbehet brenda shpirtit. Është e vërtet kjo gjë. Kjo gjë ndodh me mua. Kam dashur vite më përpara, por s'ishte mundësia tani që është mundësia, tash pse jo. Dhe bëre shumë mirë. Mirë, të përshëndes dhe të përqafoj nga Tirana. Mirupafshim. Mirupafshim, o të ta përqafimi edhe nga mua. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që ndrohet me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live më odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite tashmë e kam fyer tradit, jam live ora 10 me ju dhe me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.